Kryetarja e shoqatës së paraplegjikëve dhe tetraplegjikëve Gina Ndou bëri analizën vjetore të kësaj shoqate, duke mbledhur edhe kryetar të rrethëve të Shkodrës. Gina Ndou falenderoi kryetarin e bashkisë Shkodër Voltan Ademi për bashkëpunimin dhe për krahjen që i ka dhënë shoqatës së paraplegjikëve dhe tetraplegjikëve. Kërkes, deri tani që kam bërë kërkesa deri tani nga kryetarja bashkisë, mi ka bërë. Problematikat kanë kenë lekt mujore, u stabilizu, që me ka 2 muj, me ka i muj s'ka nardhë. Urbanistika, vend parkinget, janë duke punu. Edhe me një respekt shumë të male, policia rrugore i respektan. Jam krejt e binan, më zdalin e të mashtrojnë. I përkastun gjëra çdo ditë në qarku në Shkodrës, po gjithashtu kam gjetë edhe mirë kuptim. Në për institucione, pavarësisht se të shëndetësia, kam pas probleme. Por, të kempet, sidomos të kirurgia, nga që mu laraste, nga shumë invalid, nga një mesazh me keqardhje shumë, dua ta falenderoj doktoreshen Dhurata Ruqe. Kam lexu një mesazh jashtëzakonisht dhe dua ta baj ditën mos u korruptoni. Mos ju mashtrojnë për kempe. Kërkojni drejtën tuaj si e gjeni. Nga ana tjetër, Ndou bën me dije se shoqata e paraplegjikëve dhe tetraplegjikëve ka vetëm një kryetar dhe jo 2. Kjo shoqat ka të gjitha dokumentat e rregullta nga ana e gjykatës, Bashkisë Shkodër, fondeve dhe nga gjykata e Tiranës dhe njihet në të gjithë rrethet se kryetarja është Gina Ndou. Nga 343 invalid, 137 janë të regjistruar në këtë shoqat. Problematika që shoqata ka hasur tek urbanistika, vendet e parkimit dhe shëndetësia, të gjitha këto janë zgjidhur fal bashkëpunimit me kryetarin e Bashkisë së Shkodrës. Nga ana tjetër, kryetari i Pukës Mark Bardoshi ka arritur në marrëveshje dhe bashkëpunim me Bashkinë e Pukës, por ai bën me dije se problematikat më kryesore janë ato të infrastrukturës, sidomos në sezonin e dimrit.